kanalin ton. Unë jam Stacy. Unë jam Eleni sot. Ju kemi pruar ke kanali jonë një vlog super, Shumë e super, bukur. super fantastike, mrekullueshme. Sepse është mrekullueshme, pse kemi kaluar një mbas dite me Dajen. edhe dashuren e vetë. E kemi bërë me flas në shqip e dashuren e vetë. Edhe është shumë bravo. Por ne tani nuk duna me hun këtu të fol, po do të shikoni video. Po desha me thëmë vetë një gjë. Daja ishte shtune, daja na kishi ardhë me morë në shkollë, një surprizë, edhe mrapa kemi hik me hongër pizza, po s'di që se mrapa do t'i kishim në Reggio Emilia, edhe s'kan ka pasi gjë, por po na beni follow ne Instagram. E keni pa. Edhe kemi hik me hongër pizza, mrapa kemi hik në shtëpi mu ndru me u rregullu pak pse ishim në shkollë. Edhe mrapa kemi dal në Reggio Emilia. me Carlotten edhe me Dajen ton. Edhe tani shikoni Videon. Maybe you don't like talking too much about yourself, but you should have told me that. Ja si jemi këtu, atëherë ne rritëm në Reggio Emilia. E jemi me Dajen ton edhe me dashuren e vetë. So është mami me babin edhe Beatricen, është një. E mu heq. Okej. Edhe ne tani po bëjmë një xhiro, edhe do t'ju tregojmë ata se do të bëjmë. Është Bravo. Se vjen? Është ora 4 e gjysë. Edhe tani do të bëjmë video në YouTube se do dali sot. Po. Të pëlqen një gjë ti këtu na? Jo. Në të pa. Shikoni këtu atë ne u kemi ullë me pi një kafe. Edhe këtu ka tit një gropë se duket se tavolina hik këtu edhe kur veni gjona këtu sipër duket se hikin poshtë, po ne kur tu uli shikohet se ka tip gjomë edhe rrin me komë, nuk hikin poshtë, ka veç ke letra të poshtë. Si janë patatinat? Çaj? E mirë. Zio? Si është Red Bulli? Shumë, shumë i mirë. Tani, ne do të bëjmë me flasë dashuren e dajes tonë në Shqip, pse është italiane. Edhe është tu pi spritz, e come lo spritz? Buono, buono. Ka thënë se spritzi është shumë shumë i mirë. Edhe tani do të provoj me e bo me flas në Shqip. Mrapa ju do t'i jepni nga 0-10 një vot, një notë. Unë do t'i bëj disa pyetje dhe do të provoj me ma kthe. E si është sprici? Mirë. Okej, e deri këtu jemi mirë. E, ku jemi? Reggio Emilia. Po. Shumë shumë mirë. E, mrapa. Kush janë youtuberat më të mira? Stacy Eleni Zifra. A shumë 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 po shumë bravo. Edhe ona do t'i jap 10. Po ju që notë Edhe unë 10. Po ti që votë i jep dashur estate? 10! Sa të bukra janë të dy. Beni #love. #love. Top seria kani gati. Tani jemi të hik me bo një xhiro. Edhe kemi mbaru me të i qajnë. Ishi shumë shumë i mirë me aku. Edhe tani bëjmë xhiro. S'kemi mo që me bo, pse Reggio Emilia është era e parë se vime, nuk di se ja kemi tonë. Po tani do t'ikim ke dashuria motër e dajës tonë. Tani do t'i them edhe emri, Carlotta. Edhe do t'ikim i bo disa pyetja. Kështu, surprizë. Okej. Ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami uhambe nami zungangishilana damu yami ayikholana ubuso wami awukholana ilondoloze uhambe nami. Luina i gjash di qualcosa in albanese. Si e poi? Bravo. Come si dice non lo so. Nuk e di. Bravo. Shumë mirë. Molto bene, come si dice? Bravo. Shumë, shumë, shumë. Come stai? Shumë mirë. Non sento. Si e. Bravo. Ne do t'i bëjmë disa Jo, do pyetje. Carlotta je gati? Okej. E, atëherë, të ka pëlqen ke dita se ke kaluar me ne? E, atëherë. E, ke dita? Non troppo difficili. Ok, aspetta. Për shqip o për lot. Se je shqiptar. Jo, sa shqiptar, po s'ka gjë. Kur do të fillosh shkollën? Quando cominci scuola. Okej, këtë i dita. Kurse, çfarë muzike të pëlqen? Shnep. Hip hop? Sì. Po. E kuptoj çfarë makine ka daja ime, dashuri jote? Audi. Yeah! I ka kuptuar ata si ja kam pyetur. Çfarë modeli është? Çfarë modeli është? A3. Është A3 edhe ka kuptu pse ka pa. Ne kemi ndalu në këtë vene këtu. Shumë shumë i bukur. E ka, është shumë i bukur. Ka prap pak diell, po është edhe pak është tu hik, si nuk shikohet shumë, po edhe pak është tu hik. Edhe kemi ndalu me bo disa TikTok edhe foto, se është një vend shumë shumë i bukur. Ce l'ho fatta! Perché dopo invece questa. Bravo! Vai, zio cameraman c'è. Com'era qua? Provate poi rondata. Provate voi. Provate voi? Rondata. Ah no, rondata, scusa. Verticale. Perché tu stai così. Verticale. Devi scambiare le gambe invece rovesciata. Oddio, ma non era questo. No, io ero blu. No, ho paura, cazzo. Ma tu lo sapevi fare? Sì, però ho paura. Io col papà l'ho Non stare, riportiamo dal coso. Ops. Sì, è giusto. U kam prish syzat. Si ndihesh? Është të shajt? Riproviamo. Ma, je të shajt me vërtet? No. Fol qipa man. Blejnë tjera prap. Tanto s'kam bërë shumë, 180 euro. Quanto? 180. Vabbè dai. E pse ka prish daje jon? Shi tu bë një gjë gjimnastike e ka ndimu Carlotta edhe daja jon. Edhe Ho messo le gambe dello zio. Daja jon që tu ra, po i kanë fluturu syzat Vai, edhe u kam vai, prish. vai. Tani do ta bëj prapë. Syzat më jep Muna. Jo, man bën na për se mrapa po fluturoj njëri, tani e kam këto ke telekamera. Però sei sicura che stai facendo? Na, zio, hike edhe ti, se mrapa. Oddio. No, Hike edhe ti, hike edhe ti, se kështu mrapa po bjene, ma edhe ti na. Sei sicura? Vai, vai. Nel dubbio non buttare la testa, butta le mani, se cadi, sì. Non ti buttare di testa. Pronta? Quando vuoi. Ancora. No, che mi spacco la testa. No, zio, dai, vai anche tu. Però attento, cioè, seriamente adesso così. Tieni la maglia e anche i pantaloncini, sì. Non voglio farti male. Ok, però mi stai facendo. Wow! Sì! Cristiano! Ona du me thonë, po nuk mund të bishim të tri, se kështu kisha një gjë më të bukur për video. Jo, Fatto parlare un po' troppo. s'ka të kësur po mirë. Tani do të bëjmë disa foto dhe TikTok. Salta avanti! Dai! No, scherziamo. Come no? Kemi marrë dajen për darkën me dashurën e vetë Carlotën. Është vajza se ka folë në Shqip, është shumë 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 po shumë brava, bravo. Edhe tani do të tregojmë që ka është të përgatit mami, edhe ne jemi ta i nimu, të ta vej kështu. Këta janë lule lakme, Brava, lule lakme. edhe këto që kemi, ta hapim, tenxhere, Pule. Mish pule, o sa i mirë. Edhe mami tani kur të mbaroj me përgatit, do ta provoj edhe do t'i jap një notë. Atëherë kemi vej pjatat, lule lakme, sallate dhe tani mami është të përgatit edhe mishi pule. Mami ka mbaruar me gadit gjanat të hongër. Kemi shalqi, sallatë, lule lakme, edhe mish pule, edhe djathë grek. Po? Po. Feta greka? Feta greka. Ele, si ti duket kjo darka këtu? Me Dajen edhe Carlotten. Që më bukur. Nuk është darka e parë se ne hajme me Carlotten edhe Dajen, po janë Shumë kohë kemi pas bo çdo shtune, se vishin ke shtëpia jonë me hongër dreke. Edhe kjo është me duke darkë e tretë se hajnë këtu kene. Po, me duke, për darka jenë tre, po për drek jenë shumë. Edhe jemi shumë të gëzuar pse Carlotën e dum shumë fort, Dajën e dum shumë fort, si dum edhe kretë tezat e tona. Edhe tani do t'hajmë më para do të vjetër, do t'i japim një notë mamit. Atëherë, ti që notë i jep mamit kështu me pa gjonat me hongër, kështu. 10. Edhe unë 10 pse jenë ke pjatat e bukura kështu kretë. Do të pyesim Dajen, çfarë note i jep motrës? Ha, Që notë i jep notë mami se motrës tate? Për Për bukën? Po. Nëntë e gjys. Ah. Non potevi fare 10? No. 10. No, non bisogna dare troppo. Ah, No. Shalqi, shalqi. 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 Ja. Po këdja, këdja. Ja, e, Susana, Susana. Ah. Che è stato, Bea? Che faccio? Allucinata. Ne je prapë me zoni më të naltë. Gjërat mira, Sonila. Me gjërat mira, me gjërat bukura. Po? Me gjërat mira, me gjërat bukura. Beatrice. Daj e pi ujë. Me ujë, nuk bëhet me ujë. Per esempio, cioè, Jo. Chi, chi? Da chi dai? Ja ku jemi këtu. Atëherë vlogu mbaroi këtu. Ne u kemi knashur, knashur, knashur Shumë. Ishi mrekullueshme ke dita se kemi kaluar me Dajen edhe me Carloten. Daja është një daj se dun kretë. Po. Carlotta është një gocë shumë të ëmbël, është shumë shumë e mirë. Edhe jemi shumë të gëzuar, shumë të lumtur se kemi këtë dajën këtu. Po. Edhe jemi daja është shumë i lumtur se këtë ke dashurin këtu, Carlotten. Po. Edhe ne jemi shumë të lumtur, pse të dy janë shumë të bukur, Edhe shumë e mirë. shumë i mirë. Carlotta ka qenë shumë shumë bravo të flasë në Po. Shqipi, kuptosh gjonat, edhe mi jap 10, po ti? Edhe unë 10. Po ju që na t'i japni, na shkruani poshtë ke komentat ose në Instagram keni linku poshtë ne. Në info boxi Atëre, ne që ju them tani, e bëni like bëni subscribe se edhe ne të shifemi, me videon të e radhës. shihemi me videon e radhës.